dhe kanë pas debat me Berishën në atë periudhë dhe me Salik Edmendin për faktin sepse kishin një projekt që çfarë është unaza e vogël, pra nga 21-shi tek Brylli, nga stacioni trenit deri te Tirana Re, stacioni në fundit të Tiranës së Re, të ishte për 150 vite mos prekej. Dhe të quaj Old City, Altstadt, Starigrad, të quaj qyteti i vjetër, dhe Tirana të zhvillohet për te i kësaj. Si shë shërba. Mos harrojmë, Rudina, po dalësh jashtë kufirit, duke fillu nga Budva, në Maldzi, nga Dubrovniku, nga Zagrepi, nga Spliti, duke vazhdu në Sloveni, duke vazhduar në Ljubljan, duke vazhduar në Austri, Gjermani, Itali, qytetin, kudo. Ti e ke qytetin e vjetër. Ti kanë qytetin e vjetër, kanë dhe qytetin e ri. Dhe sidomos kure qytetet, nuk bon vakit, kjetë një kure qytet që mos e ketë ndarë qytetin e vjetër, s'ka gjë, le të ishin dhe ndërtimet komunizme. Ne kemi blok, po bloku nuk është qyteti unë i vjetër, duhet pranuar, nësa gjithë shka tjetër është... Në blok janë ndërtuar palate. Nuk është rruajtë. Po gjithsesi e... Tani ka akoma, shrujtë. Po gjithsesi janë... Ne kemi pasur për shumë... Po të vjerë... Për mbas piramides, ka qenë zona e rrugës Elbasanit e vileve... Që se egzistojnë, nuk është ma... Ka qenë vila të jasë zakonshë. Kreshnik, diçka, ne po flasim dhe ne arruam politikën dhe po flasim për Tiranën. E diti që nuk ndodhë kjo bised në asnjë studio, asnjë nga njerëzit të cilën duan të fitojnë Tiranën, nuk flasim për Tiranën. Ata flasim për Berishën, për Ramën. Ma dje, asë nuk flasim fare. Flitet vetëm për politikë të ko. Dhe, dëgjo, nëse bëhet një sondaj, sa për qinë mendoni ju e popullsisë në Tiranë kanë lexuar një program elektoral të njërit nga kandidatët? Unë mendoj, në qofse e katë 1%, duhet ishen shumë të lumtur. Pra, ne shkojmë në votime, në ditën e zgjedhjeve, me një elektorat 99%, të cilët votojnë logo pa pasur parasysh fare premtime apo programet caktuar, ose fokusohen në një, autobus faljas. Pa, pa, pa. Erësohen sytë aty dhe aty fillon sarkazma, banaliteti, batuta, qofte kraut që e mbron, qofte kraut që... Dhe që unë t'jap argumentin tim dhe për këtë dhe t'a kaloj, se s'duhet të marko. Autobuzi faljas është si torta faljas në ditë në pavarësisë në 100 vjetorë. Që dollën me legena, me govata, që kusht hante më shumë. Pra, nëse do të shpallësh autobuz, apo transport faljas, nuk do bësh gjë tjetër, do futësh anarkin dhe kaosin ditën e parë dhe do paralizosh çdo gjë dhe nuk do të funksionoj, sepse nuk funksionon në asnjë shtet, nuk funksionon në asnjë vend të BE-s, asnjë lindje, asnjë Europën lindore. Këta marrin si argument Luksemburgun. Po për ata ignorant që se kanë idenë rratë parë ku bie Luksemburgu. Dhe si është Luksemburgu, do t'i thoja, e para punës Luksemburgu është shteti me popullsin më të vogël. Është shteti me infrastrukturën më të lartë dhe është shteti me taksat më të forta në gjithë bashkimin Europian. Që ose shqiptarët janë gati që nga rroga tyre t'i mbahet 60% taksa, si që mbahet në Luksemburgu, dakord, bëhet transporti falja, dhe shumë e pjeshtë, po i bje që shtetit të marri 10 fishin e biletës së autobusit. Të ta marri ndryshe. Apo të metros. Po, pra, do të ta marri më shumë.